Valon Ramadani, Dimal Basha, Alban Bajrami, Enver Haliti. Valoni. Kurna? Valoni. Valon Ramadani e meriton edhe një ulëse. Po. Pesë kandidatët e Ferizajt, nga cilat do parti që mundesh, që i sheh realisht që e meritojnë edhe një ulëse në Kuvend. Edhe një ose për herë të parë. Por si deputet, nuk mund të përcaktohen se mund të kenë ndryshime më vonë. Mund të kenë ndryshime. Po. Kush është nga kandidatët e Ferizajt që duhet ja që ka kontribu për Ferizajn për Kosovë? Po, Hekurani. Hekuran Murati. Po. Në rregull. Hynë te lista e Vetëvendosjes. Dikush tjetër nga Vetëvendosja i Ferizajt? Nuk kam shumë njohuri. S'ki. Jo, se nuk jetoj këtu. Është Valon Ramadani, Dimal Basha, Alban Bajrami, Enver Haliti. Valoni. Kurna? Valoni. Valon Ramadani e meriton edhe një ulëse. Po. Në rregull, i nderuam, faleminderit shumë, kënaqësi e veçantë. Gjithsesi, ju përshëndes e juve, ditën e mirë. Faleminderit shumë. Valon Ramadani, Dimal Basha, Alban Bajrami, Enver Haliti. Valoni. Kurna? Valoni. Valon Ramadani e meriton edhe një ulëse. Po.